în istoric Partidul Democratic si non grada për shkak të akuzave për korrupsion. Nëse në 13 qershor jeni në kryet Partidës Demokratike, do ta largoni zotin Berisha nga grupi parlamentar? Tani, përsa i takon kësaj çështje, jemi gjithë vetëdijshëm që lideri historik i Partidës Demokratike ka kontribut të jashtëzakonshëm në orientimin e Shqipërisë drejt perëndimit. Përsa i takon deklarimit të zotit Berisha non grata, personalisht nuk duhet t'ja pas një, nuk kam, nuk duhet t'ja pas një koment mbi këtë çështje.